Ditët e fundit në Shkodër numri i turistëve ka njohur rritje, fakt ky që konstatuat nga të dhënat jo vetëm të operatorëve turistik, por edhe të administratës së zonave të mbrojtura. Kjo fundit ka angazhuar 50 të rinj në projektin Smile Albania të Ministrisë së Turizmit për të informuar turistët dhe për të njohur ata me atraksionet e vendit tonë. Ministria e Turizmit nëpërmjet projektit Smile Albania, e cila tani më implementohet nga Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura në qarkun e Shkodrës, kemi rreth 50 të rinj ku është në kuadrët e projektit marrëveshjes me universitetet për mikpritjen e turizmit në qarkun e Shkodrës. Ditët e fundit shohim një tendencë të rritje të numrit të turistëve që hyjnë në qarkun e Shkodrës, kryesisht nga dogana e Moriçanit. Fluksi më i madh sigurisht që është në zonën e Velipojës, zonën e parkëkëmtar Theth. Ky është viti i dytë që ky projekt aplikohet dhe i shërben të rinjve si një mundësi punësimi gjatë sezonit të verës, por ndërkohë orienton turistët që vijnë për herë të parë në Shqipëri. Qëllimi në vetvete i projektit Smile Albania është që të kemi një mikpritje sa më të mirë të turistëve dhe dhënë informacione sa më të nevojshme të bollshëm nga ana jon turistave që vijnë në Shqipëri. Flasim për turistat që kryesisht vijnë jo me agjencitë turistike, por të cilët vijnë në mënyrë individuale, të cilët e kanë masat nevojshme dhe domosdoshme informacionin e marr për vendet ku mund të vizitojnë, për rrugët, mënyrat e lidhjes me telekomunikacionin e tjera që ne mundohemi që nëpërmes këtyre trinjve të japim informacion të bollshëm dhe fatmirësisht kemi çfarë japim për Shqipërinë. Për të vështirësive dhe problemeve politike që kanë ndikuar në imazhin e Shqipërisë, sërish turistët vijojnë ta vizitojnë vendin tonë, jo vetëm Bregdetin, por edhe zonat malore dhe ato historike.